Ish-kryeministri Sali Berisha nga Libra është u bëri apel qytetarëve që në 14 maj të votojnë për të ardhmen e tyre, jo për liderët politik në vend. Ndërsa prezantoi kandidatin për këtë bashki, Shefki Çota, Berisha theksoi se në zgjedhjet lokale, shqiptarët duhet vendosin për të ardhmen e qyteteve të tyre. Nuk janë zgjedhje këto as për Sali Berishën, as për Edi Ramën, por janë mbi të gjitha zgjedhje për ju, për çdo qytetar. Berisha solli shembullin e pagave për të shpjeguar qytetarëve se në zgjedhje vendoset e ardhmja e tyre. Ndodhi që rrogat u ngrin, por çmimet nuk u ngrin. Çmimet në kushte tregu nuk i ngrin dot njëri. Çmimet u rriten nga vitin vit. Dhe sot është shumë e dhimbshme. Vetëm nga rritja e çmimeve nga viti i kaluar, nga viti 2021-2022, çdo pensionist ka lënë 2 pensione për ushqime më shumë se 2 vite më parë. Sipas Berishës, arsyeja për situatën e vështirë ekonomike është korrupsioni i qeverisë socialiste. Ju e dini rrugën Elbasan, autostradën Elbasan-Tiranë. Rruga me prokurue e tëra për të përfunduar me dorëzu përfundimisht me 255 milion euro përfshi tunelin. Sa ka shku rruga, thoni ju? Rruga ka shku 430 milion euro. Ato 7 kilometra pra kanë kushtuar 180 milion euro. Po si mund të kushtojnë? Kushtojnë vetëm duke vjedh. Sipas Berishës, edhe gjua e përdorur nga kryeministri Edi Rama në fushat elektorale është një mënyrë për t'i shpëtuar përballjes me qytetarët. Në vitin 2013 u tha shqiptarët për dy gjëra do përgjigjen personalisht. Ujë 24 orë dhe legalizime brenda këtij mandati. Ja ku është ujë, ja ku janë legalizimet. Mashtrime vetëm mashtrime. Ndaj dhe përpiqet tani që të gjithë kërkesë dhe logarisë që çdo njeri qoftë direkt, qoftë me vetën e tij ja bën atij, ta bllokoj me banalitet. Lideri historik i demokratëve Sali Berisha u bëri apel qytetarëve të votojnë Shefki Çotën e koalicionin Bashk Fitojmë për një të ardhme më të mirë për shqiptarët.